të dhënat e barometrit të Ballkanit për vitin 2023 të publikuara nga Këshilli për Bashpunim Rajonal tregojnë se bizneset e Ballkanit Perëndimor i financojnë operacionet e tyre kryesisht nga fondet e brendshme. Scanintel i ka proponuar të dhënat e burimeve të kapitalit të sipërmarrjeve në vendin tonë për të parë se cilat kanë qenë burime të cilat përdorin kryesisht bizneset për financim. Si pas shifrave, 97% dhe ndërmarjeve në Shqipëri janë shprejur se kanë përdur fondet e brëndshme për financim. Krasuar me vëndit e rejonit, Shqipria ka përshindjen më të lartë për normën e vetë financimit. Serbia ndjek e dyta me përshindjen më të lartë të pronarve të biznesit anketuar me 80%, të cilët janë shprejur se i kanë financuar bizneset e tyre me fondet e brëndshme gjithë vitit 2023. Kosova po ashtu registrojnë 61% të anketuarve të cilët janë shprejur si i kanë financuar bizneset nga fondet e tyre. Përshindjen më të ullë e kti tregu e si registronë mali zime 30%. Të dhënat për Shqiprin në edicionin e viti 2023 të regojnë për një të kurje të burimeve të tjera të financimit, ndërko që këtë vit është të rritur përshindja të tjera që kanë thënë se si janë financuar nga borime të brëndshme. Të dhënat e barometrit se përket aksesu e në financim të regojnë se 36% e bizneseve të anketuara kanë marrë kredi nga banka të rektare për vitin 2023. Kosova ka përshindin më të lartë në nivellë rajonit të këti të reguës si 65% janë shprejur se kanë marë kredi nga bankat rektare. Nga në tjetër janë 7% e si përmarsve shqiptar të anketuar të cilët janë shprejur se kanë marrë kredin nga burime informale ose faj dhe gjind. Në nivel rajoni, këtë regoz është më i lartë në Kosovë ku janë 13% të, të anketuarve të cilët janë shprejur se kanë marrë borgj nga burimet informale. Një shifrë interesante po ashtu është edhe përshindja të anketuarve të cilët kanë marrë kredi nga bankat e huaja. Shqipria ka 5% të, të anketuarve të cilët kanë marrë kredi nga bankat e huaja në dërko më të lartë, e kanë të angituajt në Bosnjë-Herzegovin me 8% të bizneseve të cilët kanë marrë hua nga bankat e huaja. Shqipëria dhe Kosova janë dy vendet me përqindjen më të ulët të pronarëve, të cilat kanë thënë se kanë përdorur kartat e kreditit si burim për të financuar veprimtarinë e tyre gjatë 12 muajve të fundit.